krizat në brenda Bashkimit Evropian janë dekurajuese sidomos për këtë pjesë të Ballkanit Perëndimor, ashtu siç e përmend edhe në fillim ti, njëra prej kartave kryesore me cilën Bashkimi Evropian i ka joshur këto vende që të hyjnë procesi të reformave politike, ekonomike, demokratike, ka qenë pikërisht shpresa se një ditë do të integrohen brenda një kësaj strukture supranacionale. Dhe në kohë kur nëse Evropa futet në këto telashe, rikthehen këto rivalitete nacionale, shtetet luftojnë për protagonizëm, i ndjekin agendat e tyre geopolitike partikolare, atëherë padyshim që kjo është dekurajuese dhe ne jemi vetë, siç e dim, Kosova dhe Serbia janë në një proces të normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet tyre, pikërisht me idenë që një ditë ky normalizim dhe ky pajtim të shërbejë si kriter për progresin e tyre drejt integrimit në Bashkimin Evropian, të shpërblihet me Bashkimin Evropian. Dhe nëse zbehet ky qëllim politik, nëse zbehet kjo dritë në fund të tunelit, ta quajmë kështu kushtimisht, atëherë padyshim që edhe këto vende do të përballen me pasigurie, destabilitete, do të përballen me situatë të paqartë për të ardhmen e tyre, se si duhet të orientohen e të ridimensionohen në këtë situatë e cila nuk po shihet se ka do ta merr fillin dhe ka do ta gjej drejtimin.